Thot në banesë në tonë ka nejtë vjerë edhe kur ka dek vjerë në banesë këtyne, ta shkunati për thot bapa mu më kalon amanet këtë dhomë. Nësë është banesë e juj, nësë është banesë e juja, me dokumenta burit tanë dhe jotja, ty në mali qysh tash, a i po pretendon një gjatë tilë. Tash, edhe unë më me pretendu nese se para 20 vjetë e kom pa vjerën tanë dhe më ka thonë dhomën tjetër tash është e jotja. Nëse logikisht kuptohet, logikisht dihet se çaja banesa është e juaj, ai ka tri dhoma, ai ka ardhur kunati pi shtëpisë tjetër dhe tash po thotë që kjo dhoma është e jeme. Çysh më ndohat dhomë, çfarë më bën? A më çu tash më ia ble dhomën e juaj, nëse është ti po thon dhomën në banesën tonë. Nëse banesa e juaj, ai edhe se nëse ja kalon vjerri, edhe nëse ja kalon amanet e ka gabuar vjerri. Por nëse nuk është ashtu, po është banesa, domethënë përbashkët, edhe tash ju e njihni kunatën për shembull për djalë të sinqert, djalë të mirë që nuk rran, që nuk kanë lakmitar, edhe ai u kanë në një dhomë tjetër më të vogël, tash është liru që ajo dhoma, edhe tash i kanë thonë babai vet që të dhomë ty për ta lëmanat, nëse ju i dini rrethonat që domethënë ai nuk është gënjeshtar, atëherë bën mjalon nëse thash është e përbashkët banesa, mjalon aty pak më ekstra çat dhomë. Ama vyn fakte, fakte vyne jo thjesht llafe goje, ma kalon mu baba. Keni kujdes,